pamjeve që kemi pa gjatë këti vitit, seancave parlamentare me fishkëllima, me zhurmë, me karriga të këtyra për mbys, e të tjera skena që janë parë. A mund t'i bëhem pengesa Shqipërisë në rrugtimin evropian? Po mbi gjithan Shqipërisë si është bërë pengesë korrupsioni i madh. Tash kishte një studim që thoshte 80% e shqiptarëve në krahasim me të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, thonë që jemi gati të bëjmë korrupsion ose të pranojmë korrupsionin, të japim rrushfet ose të marrim rrushfet. Kjo është e punë e para dhe mbi gjitha është mungesa e demokracisë. Kto nëse do t'i quajmë rritje, se këtu është problemi, apo degradim, këto janë përpjekje për të vendosur, për të imponuar një lloje demokracie. Kështu që nëse evropianët do të shikojnë me këtë sy, nuk duhen të mërziten as pak, sepse e dim shumë mirë se si është djegur Greqia, apo jo, nëse kujtohet, e dim shumë mirë se si është djegur Franca, e dim se ditën e diel u përleshën italianët në Rom dhe u përleshën për palestinezët me policinë. Pra këto janë thjesht tregues që ka akoma demokraci. Ka akoma rezistencë dhe përpjekje për të ndërtuar demokraci dhe jo e kundërta. Në kuptimin që këtu ka destabilitet edhe na duhet ky stabiliteti. Normalisht brenda kufive të kuptojmë se nëse shkojmë në një luftë civile që nuk ka gjas, po këto janë më shumë këto janë akte simbolike deri tani, disa djegje, vënje zjarri para parlamentit, digjet një ashtu portreti Edi Ramës tek Partia Socialiste, këto kanë karakter simbolik. Nëse do të fillonte pastaj një situatë më e rëndë që unë nuk e besoj, atëherë mund të ngrihesh në problemi, po përsëri, po nëse do të vinim gishtin duhet ta vëmë tek majoranca dhe jo te opozita, sipas mendimit tim. Po, faleminderit shumë zotri Lubonja për kohën dhe